Feriza I shënoj fitore të rëndësishme mundi Lapin 2-0 për t'i mbajtur të gjalla shpresat për mbjetes në shoqërinë elite. Lapi shgënjeu duke nxjerrë në sipërfaqe oscilimet e shumta nga java në javë. Feriza I kaloi herët në përsi në minutën e 4, Drend Gashi I mposht portierin Mysafir, 1-0 për vendësit. Lapianët rrezikuan në minutën e 14, Pevçeri gjuajti mbi port. 5 minuta më vonë, përsëri në rast, Pevçeri këtër topi shkoi skajping ulës. Feriza I shënoi golin e dytë në minutën e 55, përsëri Drend Gashi, realizator 2-0. Rastin e fundit në duel e pati disponuari për loj Pevçeli në minutën 65, por se dështoj nga kjo pozit. Feriza me këtë fitore ka shtuar dukshëm gjasat për siguruar eksistencen, nësa Lapi me këtë humbje përkeqësoi situatën për vazhdimin e kampionatit.